Mbrëmë është hapur festivali filmi dokumentar dhe të shkurtër në Prizren, Dokufest, i cili do të qëndrojë i hapur për 9 ditë, duke ofruar filma të ndryshëm, muzikë dhe argëtim. Festivali është hapur në orën 20 me gjithë madhështinë që e meriton. Ceremonia hapse është mbajtur te kinemaja Lumbardi, për derisa janë hapur edhe 3 kinema të tjera të cilat tashmë janë të njohura për publikun, si dhe janë përzgjedhur ndër më të mirat në botë. Kështu e përshkruan ceremoninë hapse të Dokufestit drejtori Nukollari. Po, sonte do tjetë hapja këtu në Kinema Lumbardi, në të njëjtën kohë do të vidhën projektimet e filmave edhe në Kinema që është mbi lumin Lumbardi, në Kinema në Kala, në Platon parashtë qendrës Europa ose Doku Kinos, dhe në Kinema në Andra që është në Parkun e Marashit. Do më thënë, në të njëjtën kohë do të ketë projektimet filmave në 5 kinema të ndryshme, gjitha në të hapën. Po, ajo është një prej, ta që kështu kurioziteteve të Dokufestit, nësa e di une nuk ka në një festival, s'paku nuk ka në rajon që i ka 5 kinema që janë të hapën. Po, ajo është një prej sharmeve të Dokufestit e të Prizrenit. Prizreni ka pas edhe enda e ka një kinema të matë bukurat në të hapën, edhe e ka qenë nështë ideja fida star edhe për festival, po edhe për ta zgjanu kinema të me i bëhe edhe ma shumë kinema në të hapën. Ishte një moment ndryshe, festivali ka filluar nga një grup shumë i vogël, mirë po ka vazhduar që të rritet. Diçka që është më e lehtë tani është ana teknike dhe organizative, për derisa festivali është rrit shumë dhe natyrisht me të rriten edhe përgjithësi. Tash jemi 200 persona të përfshirë, ndërsa 248 filma do të jenë pjesëmarrës. Prezent ishin edhe përfaqësues të festivaleve të ndryshme të botës, regjisorë të ndryshëm ndërkombëtar dhe emra të njohur të muzikës. Shumë jubilar, jemi duke festu filmin, jemi duke festu ngjarje të tjera të cilat do të ndodhin gjatë festivalit. Do të kemi panel diskutime të shumta të cilat do të organizohen në dy lokacione në lidhjen e Prizrenit, sikurse edhe në hamamin e Prizrenit. Qëllimi edhe i festivalit është përmes përdorimit të hapësirave të trashëgimisë kulturore që i kemi, që ti promovojmë ato, që ti tregojmë këto vlera që i ka qyteti i Prizrenit, po normalisht, si kryesorja është filmi, edhe ngjarja e filmit, po ashtu edhe muzika. Do të jenë 6 kategori garuese që do të thotë 6 çmime, ndërsa çmimi 7 do të jetë nga publiku, ku qytetarët do të votojnë për filmin e tyre të preferuar. Prizreni prej sonte do të shëndrohet në një pikë të rëndësishme të kulturës, artit e muzikës, kështu kanë deklaruar zyrtarët e Dokufest.